Urame, si menove te, se burrat e Dibrës janë zhimsa shyrika, burrat e Dibrës e vocat e Dibrës bëjnë ka pes punë ditë, urame. Po theri menjë se se paske ditë, Dibrant ta morin copën e bukës pri gjëje, urame, nuk presin për taj, të votojnë numrin 5. Turpe fashja e zes, ja zik të qëft si na bën e shyrika zhimsën e Dibrës, e zhimsën e patriotëve të mëj, e gjithë Shqipërinë marë, dhe to pletat e si magjer, votoni numrin 5. Po ku pjerdhin Dibrant për numër 5, o rame, Dibrant me 11 maj, patriot e mëj, të tresin tallumin biths, të shenat e ke haljat e kiut, ke shok të rame. Po mos u merr me Dibrën te, se vocat e Dibrës të shesin pri situate, ur pizaveng, ur tajnsh, turpe fashja zes, për theri menës se nuk kimi hale me kohën e Enverit. Më kujtoj se hamberne, për morin vesht, ne imi tapuza imi, urame.